rregullores për fushat e të Kosovës për procedim të rëmëtëtjeshëm, për shqyrtim në kuvend në vendimit, për shqyrtëzimin e vendimit të qeverisë në mëndërën e 4.8, dhe disa vendime që të lidhën në procedim të shumë e qeshtë. A një datë po që të dhërëm e këtë të ditë, po filloj me një të në parë, në shqyrtimin e projekte të rëgullore në parë në kësë e rëpërë. Media u svojstvu premijera u ovoj sali. Media u svojstvu premijera u ovoj sali.